Konferenca e kryetarëve që ishte lënë prej ditës së djeshme nuk u mbledh sot. Pas mesdite ishte përcaktuar që demokratë e socialistë diskutonin mbi pazaret që arritën ditë më parë të zyrtarizonin ato, por kjo nuk ndodhi. Për të qenë kronologjik, pas anullimit të mbledhjes reagoi rrufeshëm kryeministri Rama. Ky fundit ishte i tërbuar me të gjithë ata që i kanë lexuar këto negociata si pazare me non gratan, për të cilat ai ishte përbetuar më herët se nuk do të kishte të bënte kurr. Pasi u mundua mirë të na binte për koherencën e ndrimeve të socialistëve dhe pa ndryshuar shmërinë e tyre, kryeministri përsëriti atë që thot shpesh se është tre hapa para Saliut, madje ata që nuk e din këtë ende i quan idiot. Pas reagimit të kryeministrit, tregoi edhe Gazmend Bardhi nga të rithemeluarit e Berishës. Bardhi thot se konferenca u shtyp për arsye objektive dhe do të mbahet një ditë tjetër. Ai konfirmon suksesin e pazarit me Partinë Socialiste, të cilin sigurisht nuk e quan kështu, por negociat. Nga rithemelimi u kujdesën sot të bindnin qytetarët se nuk po kërkojnë asnjë favor nga mazhoranca, por po bëjnë vetëm negociata që sipas tyre ja kanë bekuar edhe ndërkombëtarët. Ajo që është më së qartë është fakti se shtyrja e sotme e konferencës së kryetarëve ishte për të mbuluar rrjedhjen vaj të pazarit, për ta bërë atë të dukej me probleme i vështirë për t'u arritur në mos i dështuar, por e kundërta është e vërtetë dhe krismat do të plasin në vazhdim për atë që realisht ka prodhuar marrëveshja Rama Berisha. Për Engelet Ali Beajin është më së qartë pazari me Sedi Ramës dhe Sali Berishës për reformën zgjedhore. Nën kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare thotë se asgjë nuk ka ndryshuar me vitin 2008, kur pazarin e bëri po me non gratan. Vetëm një idiot i lindur bën sikur nuk e kupton që Rama po bën pazar për reformën zgjedhore. Vetëm një gjë ama duhet pranuar se e ka thënë të drejtë, asgjë nuk ka ndryshuar, asgjë nuk ka ndryshuar me 2008-ën kur pazarin e bëri po me non gratan. Asgjë nuk duan të ndryshojnë, lista të mos i hapin. Diaspora të mos votoj, të marrin mandate gratis në tavolin. Mund t'jeni tre hapa para me spërdredhje, si që keni bërë për 30 vjet në kurisë të shqiptarve, por mos harroni se shqiptarët shkelmin e kanë gati, thot Ali Beaj, i cili është një nga kokat e prera të këtij pazari, pasi ishte bashkëkryesues i Komisionit të Reformës Zgjedhore. Nuk i ka zënë as muaj të bashkuar, por këta më shumë po merren vesh me Ramën e socialistët se sa me Zveti. Ervin Saliani del kundër negociatave të rithemelimit me Partinë Socialiste. Për Salianin, dakordësia e arritur deri më tani për ngritjen e dy komisioneve hetimore nuk është fitore për opozitën. Sipas tij, kjo marrëveshje ul besueshmërinë dhe dëmton perceptimin e opozitës tek demokratët dhe shoqëria. Sot po rithem që jemi në kushtet kur të drejtat e opozitës janë më të kufizuara. Pas një aksioni 5 mujor, ka ndryshuar rregulloria e kuvendit. Jemi në kushtet kur jemi përpara një ligji të komisioneve hetimore që kufizon transparencën dhe në fund të ditës a ka një 2-3 muaj Rama që me ligjin e ri thot merrni 8 komisione hetimore, Rama nuk mban marrëveshje. Përderisa themi që rruga radikale është e vetmja rrugë, nuk mund të bëhemi si Lavierës. I gjithë faktori ndërkombëtar ka kërkuar normalizim dhe ne normalizimin nuk mund t'ja japim si bonus që na jep Rama, thot Saliani. Riurto Saliani se po të dëgjoj Berisha, ta hoqi dhe përfitimin të amnistia penale. Ambasadori Gjerman në Shqipëri, Karl Bergner, i bën thirrje palëve politike, që ashtu si që po tentojnë normalitetin në kuvend të bëjmë për para edhe me reformën zgjedhore. Bergner shprehet i kënaqur me negociatat e palëve për gjetjen e gjuhës së përbashkët, por sigurisht nuk ka, si ta thot në publik, që ja njeh edhe oreksin për pazare. Nuk besoj se është nevoja të theksoj që është një kënaqësi vërtet e madhe që ne shikojmë këto zhvillime të kohëve të fundit lidhur me parlamentin shqiptar, gjithsesi do të shikojmë nesër nëse parlamenti do t'i rikthehet realisht aktivitetit të vet normal, duke folur për përmbajtje pa që nevoja të bojkotohen seancat. Gjithmonë e kemi theksuar në këta muaj të fundit që prej se në parlament ka nisur zhvillime deri diku shqetësuese, sikurse i keni konstatuar. Pra kemi theksuar që një parlament funksional është një kusht mjaft i rëndësishëm për një sistem demokratik, edhe për procesin e integrimit të Shqipërisë në BE. Për ne është kënaqësi të konstatojmë që këto bisedime që janë zhvilluar midis partive politike në Shqipëri tani më të shpresojmë që do sjellin zhvillime pozitive, sepse ne shpresojmë që ky lloj bashkimi i forcave politike të sjellë një dakordsi në tema të tjera të rëndësishme, sikurse është reforma zgjedhore, por edhe tema të tjera të rëndësishme për qytetarët shqiptarë, u shpreh Bergner.
Gazmend Bardhi ka dalë si triumfator pas marrëveshjes që ka arritur me mazhorancën, ku nga 8 janë pranuar vetëm 2 komisione hetimore. Përkasisht ato të koncesioneve në shëndetësi dhe të dhënave të sistemit TIMS, realisht për PPP në shëndetësi, jo vetëm që dihet gjithçka, por SPAK i ka hapur dosjet, ndërkaq që ajo e sistemit TIMS pritet të kthehet në një dyqan ku deputetët e shefat e tyre do të marrin para duke vënë gjoba. Pra të kërcënojnë njerëz të fuqishëm se do t'i publikojnë të dhënat e fluturimeve. VIP-a që kanë fluturuar me dashnore apo bos krimi me njerëz të politikës apo biznesit, ndërka që është hequr komisioni për McGonigal, çka është realisht një zhvillim tipik politik, është hequr ai fluturimeve të Edi Ramos me Errol Benia, ku mund të zbulohen të dhënat të rëndësishme që qytetarët duhet i dinë se me kë ka fluturuar dhe sa ka shpenzuar kryeministri i tyre. Megjithatë thelbi nuk qëndron këtu, pasi kemi të bëjmë me një negociatë së cilës do t'ja dëgjojmë krismën në ditët e ardhshme. Në fakt po bëhet fjalë për të ashtu quajtur ngracë krumune, për të cilën ka shumë kohë që bisedohet në mënyrë sekrete, ndërmjet përfaqësuesve të Sali Berishës dhe Edi Ramës. Ideja është që të gjenden aleat për një ndryshim kushtetues të madh, që të ndalojë zgjerimin e SPAK me burime njerëzore, si dhe krijimin e një trupe parlamentare që do të ketë detyrë për të bërë një inspektim institucioneve të larta të drejtësisë dhe kontrollit të lartë të shtetit. Gjykata e posaçme shtyn sërish dosjen për Gërdecin. Pyetjet e 5 dëshmitarëve amerikan në procesin ndaj Fatmir Mediut kanë përplasur prokurorët e SPAK me avokatët e të pandehurit. Prokurorët e SPAK kërkuan që pyetja e dëshmitarëve të bëhej përmes letër porosive, pasi përmes videokonferencës është e vështirë për arsye teknike, por edhe për shkak të diferencës së orës mes dy vendeve. Mirpo avokatët e Mediut, por edhe avokati i familjarëve të viktimave, kërkuan pyetje përmes videokonferencës. Sipas avokatëve, vetëm në këtë mënyrë pyetja e dëshmitarve do të ishte shteruese. Ndërkohë Fatmir Mediu refuzoi të përgjigjej pyetjeve të prokurorëve të SPAK në cilësinë e të pandehurit. Ai bëri një deklaratë në gjykatë ku tha se do t'ju përgjigjej vetëm pyetjeve të avokatëve. Sipas SPAK, ky quhet refuzim nga ana e Mediut. Ndërkohë gjykata relatoi edhe në lidhje me plotësimin e letër porosive që duhet të dërgohen në SBA për pyetjen e Patrick Henry dhe katër përfaqësuesve të tjerë të kompanisë SAK. Në këtë rast e thuhet Greqisë Iran Puplat. E kemi fjalën për qëndrimin e Athinës zyrtare ndaj asaj që ka ndodhur me Fredi Bellerin, kryeministri Kyriakos Mitsotakis. Reagon për herë të parë pas dënimit me 2 vite burg të Fredi Bellerit dhe ndryshe nga më parë me shumë maturi e qetësi. Ne kemi shprehur rezervat tona të forta për faktin se ai nuk u lejua të betohet gjatë kohës që ishte në paraburgim dhe nëse ishte një proces i drejtë. Ne do të vazhdojmë të këmbgulim që nuk ka asnjë vendim përfundimtar, por një vendim të shkallës së parë, thot Mitsotakis. Megjithatë, ky i fundit nuk e fsheh se mënyra se si Shqipëria e ka trajtuar këtë çështje ka ndikuar negativisht në marrëdhëniet me Greqinë dhe kjo sipas tij nuk është diçka që e dëshirojnë. Ndërkohë gazeta greke Kathimerini komenton deklaratat e Mitsotakis si tone të buta. Kjo për shkak të taktikave agresive të kryeministrit shqiptar Edi Rama, i cili pak ditë më parë denoncoi tentativat e pretenduara nga jashtë për të ndikuar në drejtësinë shqiptare, shkruan ndër të tjera Kathimerini. Më në fund Vetingu shkarkon nga detyra e gjyqtarin Matrapaz të Vlorës Hektor Sinanaj. Sipas Komisionit Pavarur të Kualifikimit, gjyqtari Hektor Sinanaj i gjykatës së Vlorës nuk arriti të vërtetonte të ardhurat nga emigracioni dhe avokatia që kanë shërbyer si burim për pasuritë e tij, si dhe ka shqyrtuar rreth 180 çështje me pal avokat apo ekspert që kanë marrë me qira pronat e tij. Ministri i Brendshëm Tauland Balla foli sërish sot për ekstradimet nga Dubai. Balla thot se ka nisur një bashkëpunim intensiv me Interpolin për gjetjen e personave të shpallur në kërkim nga drejtësia shqiptare. Sipas tij, po punohet për të hapur mundësi të reja bashkëpunimi me vendet nga të cilat nuk kemi ende një marrëveshje ekstradimi. Sa i takon rastit të Dubait, ministri zotohet se po merret personalisht me këtë punë që do të finalizohet me marrëveshje në vizitën që ai ka planifikuar shumë shpejt në Dubai. Balla paralajmëron gjithashtu se po negociohet edhe një marrëveshje e financimit në Shqipëri të sistemit të monitorimit me kamera dhe radar të rrugëve. Ndërkohë, Bruno Çobo, i shpallur në kërkim nga SPAK për mashtrim në bashkëpunim me 16 persona të tjerë, është deportuar sot nga Dubai. Ministri i Brendshëm Tauland Balla ka publikuar pamjen të momentit të mbërritjes së Çobos në aeroportin e Rinasit.
Pas ndërprerjes së granteve të Bashkimit Evropian që jepte nëpërmjet Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor dhe Rural, qeveria ka minimizuar mbështetjen e fermerëve prodhues në bujqësi për vitin 2024, duke i mashtruar përsëri për rimbursimin e naftës, fakti që u ka shtuar e rritur taksat, që nuk u heq taksën qendrore TVSH dhe u ka paksuar rimbursimet financiare për lëndën e parë të makinerive bujqësore që është nafta, krijon dyshime se politika qeveritare në bujqësi është të asfiksojë prodhimin vendas dhe të favorizojë monopolet e produkteve të importit, me vendim të Këshillit të Ministrave numër 130 datë 6 mars 2024 për mbështetjen e masës së financimit të naftës së fermerëve për vitin 2024 i firmosur nga Kryeministri Edi Rama, konstatohet se qeveria po tallet me prodhuesit e sektorit të bujqësisë. Me këtë vendim përfitimi i naftës në krahasim me vitin 2023, përveç se është ulur 4 herë, ustallarët e qeverisë kanë vendosur kritere të qëllimta që fermerët, të cilët nuk kanë 1 hektar tokë ose 10 parcela me nga një dynym, nuk përfitojnë fare naftë. Për të fshehur mashtrimin dhe për të justifikuar paksimin e masës së rimbursimit me naftë, qeveria e ka ndarë fermerët në grupe madje edhe brenda llojit të sektorit. 5 deri në 9 gram naftë për 1 metër katror tokë të mbjellë ka vendosur Babloku të jap fermerëve të Shqipërisë për vitin 2024, ndërsa për produktet që vijnë nga importi ka hequr taksën doganore me sebepin e Ballkanit të Hapur. Siç është njoftuar publikisht, Kryeministri Edi Rama dhe Mon Kukaleshi i tij ministër edhe kulture, Blendi Gonxhe i digës së liçenit, kanë vendosur mbylljen e Muzeut Historik Kombëtar deri më 15 mars 2028 për ta tjetërsuar në restorante, qendër biznesi Bixhozi e Kulla. Në informacionin që ka siguruar pamfleti nga një agjenci shtetërore antikrim, thuhet se një punonjës i muzeut ka dërguar denoncim me të cilin paralajmëron se nën mjegullën e punimeve shefat e pushtetit kanë nisur të inskenojnë vjedhje objektesh me vlera të dhe kombëtare që i përkasin periudhave deri në shpalljen e pavarësisë. Këto objekte do deklarohen gjoja të humbura e të dëmtuara plotësisht gjatë transferimit të tyre në kapanonet private jashtë Tiranës që ka përcaktuar ministri Blendi Gonxhe, vendodhjen e të cilave nuk e dinë as specialistët e muzeut, që do të thotë se edhe punonjësit e muzeut pas muajit mars 2028 kur të rihapet nuk do shohin shumë objekte me vlerë në kioskat e xhamit jashtë ndërtesës aktuale, të cilat do quhen Muzeu Historik Kombëtar Shqiptar. Indicien për këtë denoncim punonjësi e ka marrë prej faktit që një javë para lajmërimit për mbylljen e muzeut, me urdhër të ministrit Blendi Gonxhe, në mjediset e muzeut po shkon çdo ditë trafikanti ikonave Artan Lame. Këshilli i Ministrave vendosi që të bëjë ndryshime në ligjin për sistemin e adresave në Republikën e Shqipërisë. Vendimin e sqaroi sot ministri i Brendshëm Taulant Balla, sipas të cilit do të krijohet një regjistër unik ku do të referohen të gjitha institucionet për të përcaktuar adresën e koduar për banesat, bizneset dhe ndërtesat e ndryshme. Ky regjistër do të zgjidh përfundimisht jo vetëm problematikën e shërbimeve për qytetarët, por edhe për turistët që të gjejnë lehtësisht një adresë. Bëhet fjalë për krijimin e një regjistri unik. Pas miratimit të ligjit akteve të tjera nënligjore, do të kemi një regjistër unik të adresave që do të referohen të gjitha institucionet në patronitetin e Ministrisë së Brendshme. Çdo banes, çdo biznes, çdo ndërtesë do të ketë një kod unik i pa replikueshëm në Republikën e Shqipërisë. Kjo na mundson që të japim zgjidhje përfundimtare problematikave që lidhen së pari me ofrimin e shërbimeve të duhura te qytetarët, e dyta ka të bëjë me lehtësimin e mbërritjes në adresë, jo vetëm të shërbimit postar, por edhe turistëve. Një nga problematikat që kanë ngritur vitet e fundit turistët që kanë vizituar Shqipërinë, të cilët janë mirëseardhur dhe këtë vit do të kemi një tjetër shifër historike, ne mundsojmë që përmes këtij kodi unik të banesës, të hotelit, të apartamentit, në Airbnb të jetë lehtësisht i arritshëm. Balla. I dërguari i SHBA-ve për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar zbarkoi sot në Kosovë, edhe pse erdhi për dinarin dhe dialogun me Serbinë në përgjithësi. Escobar përgëzon Albin Kurtin për zbatimin e vendimit të kushtetueses për manastirin e Deçanit dhe thotë se tani radhën e ka Serbia. Dëshiroj të përmend se sa është i rëndësishëm vendimi i sotëm për manastirin. Ishte hap i vështirë, por i domosdoshëm, dhe i falenderoj institucionet e Kosovës për këtë hap. Escobar i kërkon Serbisë nga Prishtina të dënojë autorët e sulmit të Banjskës. Ai kërkon zbatimin e marrëveshjeve të arritura në kohë me spalve në mënyrë që të arrihet e pakti historik. Escobar u takua sot me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani. Sot SHBA duket se hoqën dorë nga Albin Kurti dhe zgjodhën si aleate presidentin Osmani. Kjo pasi Escobar e konsideroi këtë të fundit trashëgimtare të marrëdhënieve bilaterale mes SHBA-ve dhe Prishtinës zyrtare. Nga ana e saj, Osmani bën me dije se po bashkëpunojnë me SHBA-t për mbrojtjen e kufirit dhe që autorët e Banjskës të gjykohen në Kosovë.
Kryeministri Albin Kurti i kërkon Agjencisë Kadastrale të Kosovës të zbatoj vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2016 për tokën e manastirit të Deçanit. Në mbledhjen e qeverisë së Kosovës, Kurti thotë se ky vendim është marrë për shkak se zbatimi i vendimit të gjykatës kushtetuese që kërkon transferimin e 24 hektarëve tokë të manastirit të Deçanit është vendimtar për aplikimin e Kosovës për antarësim në Këshillin e Europës gjatë asamblesë parlamentare të këtij institucioni që do të mbahet në prill. Kreu i qeverisë së Kosovës e thotë hapur se për të ky vendim është i padrejtë dhe i çuditshëm, por nuk ka mjete ligjore dhe juridike për të anulluar vendimin e gjykatës kushtetuese. Rjeti Birn nxjerr zbuluar Aleksandr Vučićin. Pas sulmit të Hamasit në tetor të vitit kaluar, Serbia eksportoi të paktën dy dërgesa të mëdha armësh në Izrael. Të dhënat për eksportin e armëve në Izrael janë klasifikuar si rrepsisht konfidenciale. Kështu u përgjigj Ministria e Tregtisë së Brendshme në Beograd, duke refuzuar të jap një informacion për eksportin e armëve në Izrael. Ministria serbe thekson se vendimi përcakton se këto janë të dhëna sekrete me interes për Serbin dhe se me dorëzimin e tyre do të vijë në dispozicion edhe të dhëna që mund të konsiderohen sekret biznesi. Sipas Birn, një përgjigje e tillë nga Ministria e Tregtisë së Brendshme dhe të Jashtme është e pazakontë sepse zakonisht u siguron gazetarëve informacione mbi eksportet e armëve, të tilla si të dhëna për llojin dhe sasinë e armëve që eksportohen, kompanitë përfshira në eksporte dhe cilët janë përdoruesit përfundimtar të këtyre armëve. Kjo është hera e dytë vitit e fundit që kjo ministri refuzon t'i jap Birnit të dhënat e kërkuara në përputhje me ligjin për disponueshmërinë e informacionit të rëndësisë publike.